Kam në studio Gazmen Lekën, shumë faleminderit që jeni këtu. Ju falenderoj ju që më ftuat. Gazmen Lekën ka hapë një ekspozitë të re, her pas here, nuk di, me frekuencë, ndoshta 2 vjeçare, apo më shumë? Gjdo vit. Çdo vit? A, sa vit ka që bëhet çdo vit? Është fjala për një ekspozitë? Gjdo vit, them, ekspozitë personale mund t'jenë këto 8-9 vitet e fundit. Të tjerët kanë qenë më me distanse, po... Çdo ekspozitë ka një emër që Gazi preferon ta titulloj. Edhe ekspozita kësaj here ka emrin Dhoma e Hapave të Humbur, është në fab. Është një titull misterios, apo nuk është misterios? Gjendet, mund ta gjesh shumë kollaj edhe në literaturë. Do e përdorin këtë lloj formulimi, le të themi. Kur njerëz si puna ime kur bjen vesh për herë të parë dhoma e hapave të humbur, ku ta ket pasur fjalën? Shiko, kur unë mbaroj ekspozitën, sigurisht jam i detyruar që ta pagëzoj. Por tërkohës më rinë në mëndje gjetja e emrit të ekspozitës. Dhe mund ta kem që ditën e parë. Dhe gjatë të vitit që unë mbaroj një ekspozitë, ku bisedoj me miqtë më të afërt për ekspozitën, i them do ta bëj atë. Gjej një emër sa për ta identifikuar. Por e di që gjatë rrugës unë do ta ndroj. Në fillim për shkakun mendoja, me qëse është Thelbi, është katarsisi. Thash po e vë katarsis, po mu duk një fjalë e cila ishte shumë e konsumuar. Pastrim nuk shkonte deri në fund. Dhe kështu kam shëtitur në disa emra. Kur në një bisedë me miqtë, dikush tha një gjë, aty, unë e kapa. Edhe thash, do të avë dhoma hapa të humura. Nuk tha dhoma hapa të humura, po kishtë të bëndë me hapa të humnin. Dhe unë thash, po e mbaj këtë, mu duke edhe poetike, shumë e bukur. Ka një loj misteri, do mën, gjdo fjallë ka misteri, në që se gërmon thellë, por mu duke shumë e bukur edhe si formulim, i njeri ju i kujtojnë të gjithë njerëzve hapat e humbur, dhe më dhe i dhëm pak shpirti për atë gjë që ka humbur. Në e burë. Unë lexova një intervistë të ndërën, ti ishe pyetur edhe një gazetar tjetër, apo gazetare, lidhë me, këtë, me titullin, dhe ti ishe hedhur dhe të hapat e humbur të komit shqiptar. Edhe më pëlqen shumë si diskutim, dhe më pasionon. Ne kemi kontaktuar her pas herë bashkë, shumë rrallë. Kemi bërë një emision, e ti di shumë mirë që unë, kur ke bërë një pyetje, ti më ke thënë ti je nacionalist, unë të thënë po jam. E ti më thënë që jo nacionalist, po e patriot, jo të shumë, unë jam nacionalist. Sëmëse fjallë nacionalist dhe patriot, është një dhe gjerë, pa mërësit konotacioni, përsërit atë që kemi thënë dikur këtë deja vira. Unë kam thënë këtë gjë. Neve her pasere, artistët e në gjithë botën janë antena, e kapi shumë shpejtë të valën që vjenë. Mje vjata, po të shofësh futurizmin, ose ekspresionizmin, Gjermanit, tjera, ka qenë qikë më përpara se të plasin këto konflikte më dhe botërore. Unë, për shumë, para se të fillon dhe lufta... Në i kam paralajmëruar konfliktet? E ndjen, vetë, ndjen, rinë si në ajer, në ajer, rinë në këlloj atmosfere, këlloj oksigeni, e kupton, dhe aje ka, po nga qenë shumë i fuqishëm, shumë sensibël, aje e prodhon, aje nuk është e parashikon, nuk është profet që do bëhet kjo, por e ndjen në gjithë pulsacionin që ndodhë atje, si që ndjen dhe qëtësin, dhe themi. Dhe për shumë, kur kam bërë një ekspozitë Nostradamus, unë e kam bërë momente kur kishte plasë lufta e Kosovës. Do më dhënë, janë disa koincidenca, që njëri ju, po tjetë kujdeshëm, dhe shokë i krim dërinë e vetë, e kupton që është, si me thënë, qelizë e një organizmi. Dhe qeliza reagon për njësë si organizmi. Dhe unë kur them, njëri thonë, edhe me shaka, o gazo pëse ke hapa të umërë dhe, e thamë, unë ti shiko, duhet kesh vetë. Por mua më përqenë që është në sikron me hapat e humbrat të Shqipërisë. Dhe them, të mbarojmë fatë, dhe them që Shqipëria ka koleksion me hapat të humbrat, të pak të që në 12 ku u shkëput nga Turqia. Koleksion, i merën tërkos këmbët. Por nuk ka një kontradiktu me disë faktet që Gaz Lekë është nacionalist edhe nga natje që ka një kritik kajtë fort në i komit vend. Ja, unë e dua shumë amantime, për nuk them që është gruaja më e bukur në botë. Për mua po. Nuk ka kontradikt fare, unë e kuptoj Shqipërinë në esencën e vetë. Ti më një, unë jam marrë tërkos me gjuhën simbolike, me gjuhën arketipale, dhe këm ka bërë që tek Shqipëria, për një moment ta nashkaloj kazanat e plerave,
fjalorin e rrugëtshëve, nuk i them për ta sharpa, ai fjalori keq përdoret, do të thonë ai jargoni keq përdorin njerëzit. Këtë pjesë unë nuk e shikoj. Unë si qytetar e shikoj, nervozohem shumë. Mund të shajdundemi një fjalor akoma më të keq, do të thonë për këtë nervozizëm, por si piktor më intereson sepse e marr të gjithën dhe këtë energji e transplantoj në veprën time. Dhe po ta shohësh piktura ime, nuk është se është shqiptar se ka ndonjë kostum shqiptar. Energjinë e ka shqiptare. Unë po t'isha në Suedi, nuk e bëja dot këtë lloj pikture. Nuk mund ta bëj dot. Ajo mund të bëhet unë, për veten time do ta bëja vetëm këtu në Shqipëri. Kjo më bind. Kjo është një gjë që më bind. Gjatë, për ty ka kuptim shpreha, unë jam krenar, jam shqiptar? Në qoftë se gjithë bota e thot, për shkak që unë jam krenar që jam amerikan. Që e thonë në gjitha filmat, gjithë filmat mbarojnë me flamurë amerikan. Edhe në qoftë se Luke Valvitet është një arkivol që mbulohet me, edhe prapë një lloj krenarie e tregojnë ata. Nuk ka komp që në mënyrë të fshehtë ose deklamative mos ta thotë gjë. Mirë, po ne jemi ata çunat e vejës lagjes. Që jemi afër atyre të fuqishme etj. Dhe na duhet pak ta themi, që themi jemi dhe ne këtu. Ndërkohë jemi nga esenca jon, ne jemi po të fortë se ata çunat e lagjes në esencë dhe ndoshta edhe më të fortë se ata. Që efektit bërë që një person me emrin Macron doli dhe tha shqiptarët nuk e meritojnë të jenë në Europë. Kisha thelbi mesazhin. E kuptova. Pa e përzime politikën. Nuk jam lojtar i mirë politik, por megjithatë jam qytetar dhe e ndjek, si më thënë. Unë para shumë vitesh, kur ishte Europa, po formohej mirë, kam dhënë një intervistë, nuk e u bori akademisarteve. Dhe që atëherë unë thoja, ne jemi të përgatitur të jemi në Europë. Përjashtoj problemin ekonomik, të cilët ishte, ata që jemi, por për gjërat e tjera, thoja që ne jemi të gatshëm që të jemi në Europë. Të paktën për gjën më të mirë për intelektualet shqiptarë. Por thash ne do hyjmë në Europë ditën që do prishet Europa. E ke në arkiv të dikujt në një televizioni, mere, shikoje. Unë kam pas mjekën zezë atë. Mjekën kam pas zezë. Dhe, sigurisht më vjen shumë keq për këtë gjë. Unë nuk e di se si është, domethënë, në gjithë perceptimi gjeopolitike, e gjithë këto, le të themi, këto teorira akademike dhe ne duhet të jemi atje, sepse ne jemi konkretisht. Për fakti që jemi dhe pak, për fakti që mund të gabojnë shumë shpejt, shqiptarët agresivizohen shumë shpejt, do të shkojnë të kundërtës me shumë egërsi, dhe normalisht me pak njerëz sa që jemi neve, ata ne duhet na ndihmoni edhe për faktin e gjërave të mira që kemi bërë neve për Europën, qoftë edhe pa dashje, që nga kohë e Skënderbeut. Mm-hmm. Kemi dënë që ata, perandoria andej, mos shkon të këtej, e ti rafshonte. Edhe kemi vuajt mbi shpatat tonë 25 vjet. Do thua se po kjo është një histori e madhe, por mua është një gjë shumë e madhe. Të paktën njerëzit duhet ta dinë këtë, më falënderimi. Po ti do thua se po keni bër gabime rrugës. Po gabime rrugës, po pse nuk ka bër Anglia që ka qenë perandori dhe ka pushtuar gjithato shtete që sot Kanada e ka mbretërinë në Anglisë akoma që i ndan një oqean i tërë. Kam lexuar një padashje një shpret Stalinit, që thoshte, regullat që janë tashti, ne dhe të shkallmojmë. Kur të vim ne, të ndërtojmë sa regullat që s'ka për të shkelur kur. Do më në kjo bot, i ka shkallmojnë regullat, do më shumë vitën për para, dhe se janë ndërtuar, tani nuk lejonë anë jo të shkatrosh. Tashti ne jemi ata, lojtarët e vejit lajzë, thashu, ne lozim e topa lecke, tani i mere këtë. Provoj njërë, a është sulmus, apo është brojtës, apo është portieri mirë. Ta që mos e datë një stolë tërkos, duar tërkasi, dhe të ri puna që të thot shprejnë më të të meshme që të në politikanë të tanë, që ne po bëjmë detyrat e shpis. Unë e kam turp kur e digjoj, që të kem unë të bëjmë detyrat e shpis, po ti ke fjalë tjera, ti mund tua që po hyrën një komunitet, po hyrën një skuadër, ti duhet zbatosh të regula loje, dhe ti duhet i bësh të gjera. Ato që ne s'po i bëjmë akoma. Po jo të thua është po bëjnë detyrat e shpisë, po nuk jam në zonë si kujdo qoftë, emri i ati tjetër.
Vetëm se atë gjithë dike të thënë, kur ke pasur mjekrën e zezë, si në dhe futemi, kur Europa të shpërbët, unë të këtë dhënë edhe ti ke thënë, si për shumë bje. Po, unë e kam enduar këto ditë, faktë, pëton, se vërë një lojtë tensionin brënda besë. Anglia i iku. Si të qoftë, kjo ishte pjesa politike që në doli aksidentalisht në bisedë e Sipër, po, letë këthemi të ekspozita. Unë gazi kur futa tek Fabi, po qështë tek dera, me erdhen nga brënda ngjyrat e pikturën. edhe më pushtuar. Do në ishe një loj efekti shumë i bukur. Unë të mora dhe në telefon për të shprehur atë emocionin e, që unë po ndjej, që unë po prietoja. Dhe është ajo që unë të thash, me fjallë, ishte një nakatosje e një loj angthit natyres artistike me një sens estetik që thjepet e piktura. Edhe njëri ishte si kapur, optonë, si thëthitur nga gjitha jo. Të vjen mirë për të loj konsideratë që dhash, apo? Edhe, kur ma bërë pikën jashtë, thash e shë vërtet, po tash i kam parasysh, po e fusyrën në qikë më thedhë, po shkojnë mitologi. Kur kaloi njerëzimi nga periudha e Uranit tek Saturni, tek Kroni, që është djali i Uranit, që ti merrte pushtetin babait, i prej organet gjenitale. Dhe këto ra në det. Nga shkuma e detit u krijua Afrodita, perëndesha e bukurisë. Nga gjaku që ra pika-pika në det, u krijon Erinit, perëndeshat e hekmarrjes, ato që të kërkonin haraç. Do të thonë ato janë të dyja paralel. Në qoftë se ti do ndërtosh një gjë të bukur, ti pa tjetër duhet vendosh në themelet e saj, duhet vendosh një sakrificë. Ti më thua një gjë në botë, qëndrore, jo që ti ketë ato themelet në rërë, po ti ketë në shkëmbë, që nuk është bërë me sakrificë. Ti shife gjithë teogoninë, si është ndërtuar, të gjitha kanë një sakrificë në të. Ne kemi pasur edhe të fare-fare në mënyrë naive, që ti bërë shpinë, dikur thelin dashin, pusin kokën e dashit dhe spërkasin themele me gjakun e dashit. Dikur, tek ura e bunës, apo kështjela e rozafës, është legjenda që ti ke murosur një fmi, ke murosur nënën, e kupton që kishe edhe një fmi të vogël, nusën e tret, le të themi, e kupton? Do të thënë, kudo ti nuk i shpëton dot sa gjë, që ndërtosh një gjë solide, ti pa tjetër duhet të japësh një haraç. Pa haraç nuk ka. Pa haraç nuk ka. Në këtë kuptim themë që nuk është një çudi, nuk është se unë po bëj një shpige. Unë thjesht, ato lloj frekuence të fuqishme arketipale e kam bërë sepse edhe shpirti im ndjen fuqishëm ato lloj frekuence arketipale. Jo, për mua ka pasur një lloj përkimi interesant, sepse në momentin që unë pash ekspozitën tënde, unë jam duke lexuar një libër të historianit britanik Tom Holland, edhe i cili në pjesën e parë flet edhe për këtë periudhën e Kishës Krishtere, periudhën e fillimit, ku për shkak të martirizimit kisha krishterë edhe zbythej një çik edhe përparon dhe sa më shumë. Edhe vjen nuk e di, shpjegon përshkruan gjithë periudhën e martirëve të kisha krishterë. Edhe mua sepse më bëshin bashkë, aty nuk pash motive fetare, po në i kryqë e gjenë, më tonë edhe kryqëzimit edhe... Jo, së shkryqëzimit është të thjeshtë vegël torturë, Edhe po mua më bëshin bashkë. Sigurisht, shkove me njërë atje, po dhe kryzimi, vegël torturë është, nuk është një... Ashtu, e kanë shpikur rëndom romakët dhe e glorifikuan në kristianë, dhe vëdhe që vëdhe që krishti dha jetën për ne, për njerëzit, dhe kutëm. Ajo është vegël torturë, në esens në vetë, bides kristianët, në periudën e parë, nuk kanë pasur kryqin, si shenjë, kanë pas peshkun. Edhe kuj, kur mete ata shëmpjetrin e tjetë e peshkatarëshin, e i tha, do t'ju mësojmë, mos peshkoni më pesh, po shpirtra dhe njerëzve. Pasaj, ajo u transformua, e kupton, dhe shëmpavli ka qena i që e përhapi, e tjera tjera, nuk po mere me atë. Sigurisht që, nuk them, kristianizmi mund këtë kalozu një rol shumë ma, për ndërtuar këtë Europë që i shohim sot. Për mirë apo për keq, nuk do t'a diskutoj, po për them që i shohim sot. Por ti gjen në shkrimet, murgeshat, jo vetëm aq, por kur doni, kur i afroi tundimi, rrihni vetëm me kamzhik, e qëlloni. Dhe murgjit, rrihni vetëm me kamzhik, do në gjakosnim trupin, e kuptojnë që të qiroj dhe të bënte, si me thënë, konak shpirti, i pastër. Sepse tundimi është i madh, murgeshat më mëdhaja, kam pas mendime shumë të çoronditura, por qëndroheshin më njëherë. Neve, si profan që jemi, e lejojmë vetëm të bëjmë hapa të humbra. Po ti ke Tolstojnë, ke atë Sergejnë.
që në momentin që filloi, do të thotë që po pundohej, shkoi edhe për Augustin. Domthon i dha një dhimbje trupit, domthon që dhimbja joshja, e kupton që ky kishte nga ajo femra, domthon të neutralizohej, të krijojë një situatë tampon, një karantinë, kupton. Pavarësisht nga tregimi. Por ti ke pasaj dhe gjëra tjera të cilat e ka përcejnë këtë lloj momenti. Siç mund të kesh bie fjala Niklas Ludovin, ke ringjallje e Tolstoj prapë. Që është gati për një gjë. Ose ke Jean Valjeanin. Po ku është esenca e Jean Valjeanit? Ai qiriri që i fali Shandani, jo ato që vodhi lugët e argjëndave që ja vodhi. Shandani që i fali Myrieli. Në këtë kuptim, tortura që është këtu, nuk është tortur, ka një qëllim të brendshëm, se ndryshe Timurgeshën do ta quaj një mazokiste që vret veten, po dhe Krishti mund të jetë mazokist ashtu. Se si mund të shkosh ti që ti pretendon që e bini Zotit Perëndia dhe ti shkon në kryq dhe thua po le të kryqëzohem unë? Po është mazokizëm, qëllimi e bën që mos jetë mazokizëm. Si po mos bësh arbitror, çfarë mund të bësh? Tash sigurisht un pa të dhënë çik fat që të bëhesh edhe kështu. Po, nëse do flas për talentet e mia të brendshme, mund të ishte një regjisor shumë i mirë. Regjisor, no? Një regjisor shumë i mirë. Se po më shkon më edhe Murgu te Mugel, jo. Mund ta kem ato lloj dashurie të madhe që e fal pambeti këtë tjetri, mund ta kem, por po flas për profesion, se Murgu vjen një moment që s'është më profesion. Kupton? Kanali mund bëhet direkt kur janë murgji të vërtet, jo murgji që dëgjojmë historia me perversione të tjera. Mund të bësha një montazhi është shumë i mirë, sepse mua më pëlqen shumë montazhi. Sepse mund të marrësh një gjë. Mund të marrësh një film kryevepër të xhiruar dhe un po ta montoj e kthej frazën dhe dal në një kuptim tjetër. Më pëlqen shumë kjo lloj gjëje që ti mund ta përmbysësh situatën, siç ndodh ke karnavalet, siç ndodh ke saturnalet, që ai që ishte patric bëj skllav, dhe ai që ishte skllav për 2 ditë bëj patric. E rrihte këtë fatricit e tira tja. Më përqenë shumë ajo, kur këthesh ka ajo bota në konë e Saturnit. Gjo, Gaz Lega si piktor, kam vërejme që përpichet në përmjet pikturës vetë të përshkruaj botën, ose të japin qëndrim të vetën lidhë me botën, e ka i natyrë filozofike e piktura jote. Ti përpijesh të përcjesh me mesajet thella. Është një gjë që e bëjmë piktore shpesht e gjë, po? Shiko, mesajji i thellë mund të fshihet dhe kënë atyre qetë me mollë. Vartë nga po shpirti, trupi, tortura, kësur. Është e kësa ekspozitër. Është e kësa ekspozitër. Por, unë nuk e kam konceptuar kur pikturën si një gjë zbukuruse. Që ti ta varësh në murë, e të shohësh një pejzazh dhe ta shohësh sikur është mbrapa jashtë dritares një pejzazh, falso, le të themi. Duhet ta ketë këtë funksion, që nuk diskutohet, se gjërat janë ndërtuar me kate. Mua më pëlqen ajo piktura në rast të parë kur unë e përdor atë si një sikur unë bëj autopsinë time. Unë duam të pa veten time kush jam tamam. Unë nuk mund ta gjej dot veten time në marrëdhënie të edhe atje, ke marrëdhënie të thjeshta e gjej. Te kjo, te kjo piktura me gjëra fjalë, ky djali këtu me shumë gjas është Gaz Lega. Apo ai është, ai është. Po. Nuk duket shumë qartu. Jo, ai është. Unë e kam vendosur domën gjithë formulimin, edhe atë djalin unë kam gjetur mbas 3 pikturësh, sepse rija, e kupton, dhe nuk doja që të shtoj keq kuptimi një lloj mazokizmi që njeriu ka qejf të torturoj veten. Unë sikisha atë qëllim fare. Dhe më doli figura, duke kontrolluar sa fotografitë mia të vogla. Edhe thash, "Ky ose Gazi, Mustafaj, ose gjithë njerëzit, në thonjza, në mënyrë metaforike, kanë qenë banor të Edenit. Ky i madhi këtu është banor që i kanë futur një shenjë, më kanë dhënë nga Edeni, e që ose ka qenë e vërtet. Dhe këtu janë dy botë ku përplasen. Është ta mama ajo bota që ti e i puro, e i pasër, e i qëndër, edhe bota tjetër që është periferi. Po u lidhën të dyja, rreth i mirë. Po se bre qëndër, ti s'bën kur rreth ta mama, ti da bësh sa do perfekt që t'jesht. Në këtë mënyrë mund të pranej e vura në të si pikë referimi, e bëra si ëndër, e bëra si mirazh, e bëra si kujtim të largët, kur njeriu nga njerëz kujton si ka qenë, ose si duhet të jetë njeriu. E kupton? Ky pretendim i madh që njeriu të jetë i pastër. E kupton? Që ka rezultuar si një dokër e madhe, e kupton? Po ti hym thellë se puna. E kupton? Por unë
kam biseduar edhe me shokut kur bisedoj them, mor po gjithë kjo përpjekje e madhe e luftës madhe të mirës me të keqen e mëkatit fillestar etj etj, unë s'kam parë të ndërtohet të mbillet mirë kjo pema e dashurisë. Dhe në një frut atje, hanë në njëri dhe prapa e rime me mollë të kalbura të kohës atje. Më shumë është e keqja, është pëndar, se sa është e mira. E them, pse njerëzit e kanë këtë? Dofta e kanë, sepse tentojnë të shkojnë atje. Dofta aq, por ka shumë iluzione, sepse njerëzit duhet jenë konkret që ta bëjnë atë gjë. Dhe çdo njeri për nesh duhet ta bëjë konkret. Atëherë mund të bëhet ajo, Shqipëria mund të bëhet një parajs tamam, dhe pastaj ne mund të themi, jam krenar që jam shqiptar. Gazi, unë nuk e di pse, këto profetët e feve monoteiste, duke përshtuar Jezu Krishtin e Muhamedit që janë personazhe historike. Ne më futi brenda, mos bëri asha fare. Po, për këto jemi sigur që janë personazhe historike, ata tjerë nuk e di, më kupton. Unë i përfituroj gjithmonë, i kam përfituroj gjithmonë me i pamje si të tante, më kupton, me i mjekës, me i mjekës si të tante, me flokës si të tuat. Ti ke menduar që vetë ke një pamje profetike? E pas ke menduar? Jo, Mustafa, jo, ja, nuk e kam menduar. Ja. Nuk jam aq mendë madh. Jo. Më pëlqen, shumë të këto pikturat që ke futur vetën tënde. Sepse ekspozita e parafundit Lutja dhe ekspozita Dhoma e hapave të tungura janë, le të themi, një lloj ditari personal. Që unë nuk e shkruaj me penë me boj, po e shkruaj me penel dhe me ngjyra. Dhe unë nuk mund të vendos Mustafan personazh kryesor, sepse unë më mirë njoh veten time, njoh shpirtin tim savuar në momente të caktuara, nuk e njoh fatjetër, dhe unë sigurisht do vë në qendër do vë veten time. Çdo vepër arti në botë është, le të themi, autoportreti i artistit. Çdo pikturë është autoportret, pavarësisht që ka dhe figura të tjera. Shakespeare-i, patjetër që është Hamlet, patjetër që është Macbeth, është Lady Macbeth, i ka dëtara brënda, nuk i dalin kopë ati. Por ato janë në trajtat, do më të pat dukshme, që këj i nëzjerë, i vendosë tavolin dhe zbrath shpirtin e ti. Si që e them gjithmonë, se më përqenë si ato balona që ku nuk kanë fuqi të ngrinë lartë, marrin ato qeset e rërës edhe i hedhin. Neve, këtë gjë bëjmë, ne hedhim zhavorin, kjo ekspozit, këtë është, të hedhë zhavorin jashtë, që të fëtore baloni im. Gjë, Peneli është me ekspresiv sa pena? Se sa pena e shkrimtarit? Po. Jo, nuk mendoj se mund tjetë këshu. Sigurisht, kur... Unë e them të thunë shkruaj vetë, doftë. Unë kam shkruaj dhe shumë, për para shkruaj shumë, kam plot gjera. Të mijat, nuk jam shkrimtar. Thjesht, një gjë që nuk e nëzirë dot tek imazhi, e u tonë më ngecë së brënda. Edhe unë që ta shblokoj e nëzirë me shkrimin. Sidomos kur merën pasaj me gjerat, me simbolet, etjera, etjera, sepse jam dhe pedagog, jam dhe profesor, dhe duhet ja u shpjegoj dhe studentëve. Dhe unë si ja shpjegoj dot pikturën me pikturë. Unë ja shpjegoj pikturën me fjalë. Edhe më duhet ta elaboroj fjalën, e kupton? Edhe të kërkoj, të hyj në histori, të hyj në mitologji, të hyj kur të shoh përplasjen e madhe që ka njeriu me dritën. Meqense piktura është përplasje e njeriu me ngjyrën. Edhe ngjyra është mbesa e dritës, le të themi. Këto pikturat e tua ku përfundojnë apo ti zbësh me rak? Unë bëjmë shumë rak. mund të kem pas raste që dikush mund të kërkojë një pikturë që është shumë e rëndësishme për mua, por unë nuk e jap, se e shoh që ai nuk do ta trajtoj mirë. Ato pikturat shkojnë edhe te koleksionistët, un kam 3-4 koleksionistë, të cilët her pas here vijnë etj etj. Por ka dhe shumë njerëz të tjerë, do të thotë qytetar, të cilët thonë gazi, dua një gjë nga ty, këto të ndaj ne si marrim dot, mund na bësh një të vogël, mund bësh një replikë të vogël, un nuk e kopjoj dot, po i bëj atyre. Ose i bëj në një vizatim, në një, domethënë në këtë, sigurisht piktura duhet shkoj, se ndryshe nuk qarkullon. E kupton? Unë në studion kam shumë vizatime dhe piktura. Jo se më kam mbetur. Po, okay, janë, se unë punoj për ditë. Ekspozita është vetëm aksi qendror. Ti e piktur më mirë sot se sa para 10 vitesh? Unë jam i soi, vetëm se dukem tash më mirë. Unë them se jam i soi. Atëherë unë po të kujtoj, unë kam bërë tregimin dhe moshme shqiptare të Mitrush Kutelit, vizatimet. Atëherë kam mbaj mend se kam marrë çmimin e parë të pikturës më të mirë. Po kur e shikoj,
atëherë edhe tashti unë shoh ato me një adhurim shumë të madh. Okej, okay, biografia si piktor të rritëm këto. Ashtu si edhe si futbollist, si shkrimtar, ha? Jo, e kuptoj, po ti kur hedh farën e gruajt në tokë, gur do dal, nuk del nisër. Po vetëm se ti nuk e sheh. Unë këtë po të them, unë jam, ne jemi po të gjithë njësoj, geni jonë është i regjistruar, e shumëta fillon dhe merë pamjet, e kupton, fillon edhe del në mënyrat ndryshme, po të ishtë, po të bëjtë stotë, e të bjerë bresher, e nuk del, e ti nuk e shef, thua, asë ishe gjaj o fara, e mund të ishte, po s'kishe fat, unë një jetë kam pas fat, më kanë ndimuar fati një jetë, dhe, pasaj, kam qenë shumë i vëmëndshëm që të punoj pasaj me fatin tim. Mm-hmm. Do ti një pikturë pas që e bën, e quan të mbyllur, nuk mund ndodhi që ta shohësh mbas 6 muajsh edhe të duash të shtosh diçka? Doth. Jo. Doth. Doth. Ka pikturë të cilat bëhen, e kupton, merren edhe bëhen. Për shembull, kam pas para shumë vitesh një pikturë të cilën unë mua më zgjat 3 vjet. E kisha mbaruar, e ktheva mbrapsht. Mbas sa kohësh e ktheva edhe një herë thash, jo, më kës kam mbaruar. Do, ajo si duket kishte kërkonte, domthonë ka gjithë farë lloj mënyrash për ta bërë. Mund të mbaroj në çast, mund të mbaroj për 2 ditë një pikturë, mund të doj njëra, mund të doj një muaj që për të mbaruar. Nuk është shumë e rëndësishme ajo. E rëndësishme kur ajo piqet vet. O, piktura ka një orë biologjike brenda. Që ti se kur dis dot, ti mund ta nisësh atë, e kupton? Dhe kur ajo hyn sinkron me ty, vetëm atëherë mund të bëhet. Por kjo nuk ka momente për shkak që njeriu nuk jo për punë frymëzimi, se unë nuk e kam frymëzim, unë e kam punë, unë punoj. Frymëzimi vjen vetëm atje. Unë edhe shakaj them student vetëm. I them mos rini shumë kafeneve dhe thoni që unë po pres frymëzimin se në orën 12 natës do punoj. Jo, se frymëzimi kalon atë moment thotë, ky po pika kafe, po shkoj në gaz, se po mundohet atje. Domën është duhet me jetë këtë, unë shkoj në mëngjes në studio, në orën 8:30, hap studion, afërsisht, e da në orën 7. Rri gjithë ditën atje brenda. Edhe sigurisht, atje edhe lexoj, edhe rri me miq, me ata miq që kam. E kupton. Pikturoj shumë, as diskutohet. Shkruaj në një, dëgjoj shumë intervista, sepse e lë të hapur YouTube-in, dëgjoj shumë muzikë. Tuan. Gjë, por unë që shkruaj, Unë jam disponibël gjithkohon për frymëzimin, e kupton? Edhe në kafene mund të gjej frymëzimin dhe mund ta nxjerr një gjë e shkruaj aty. Me piktorin nuk do të shoh. Do të jesh në punë. Është e njëjta pyetje që më bën këtë deja vu. Po ta hapësh, do të ngjesh po ti të pyetje. Do kjo do të thotë që është interesante. Jo, po shumë interesante. Do të thonë, ata thashë që neve jemi njësoj gjithmonë. Shikon si të kujtohet një copës parfumi nga i emision dhe tjetë, po është eksakt më njërës si të më bëmë. Dhe unë po këshu t'jam përgjigjur. Dhe tim këtë që undaloj rrugës, majshnimin e tjera tjera, neve nuk e kemi ashtu. Neve e ruajmë. Më kap muan dhe të themi, në makinë, du të shkoj diku. Unë nuk para, do më sigurisht, jam i kujdeshëm, e konservoj atë gjë. Edhe kur shkoj në studio, nuk është e hedhë me njerë. Po rri, akoma, kur fillon ulëret ajo vet, do dali vet artisti më ndot atë. Ai si puna e njeriu që vjell, nuk e mban dot vjellën ti. Çdo gjë mund të bash, po të vjellën se mban dot ti. Edhe ti jesh edhe në sallon luksoze të presidentit, do vjellën se s'bën se të vjen e vjella. Kështu është edhe arti. Arti është një vjellje e madhe. Po të kërkosh aty të përzihesh atë, si shohin njerëzit, ke ngrën fasule të thartuara, ti ke ngrën mish, e ke vrarë vetëm me këtë. Edhe aty kështu është, aty gjen letërsi brenda. Atje mund të gjesh muzik, atje mund të gjesh filozofi, atje mund të gjesh bisedat e zakonshme me njerëzit, atje mund të gjesh mjeshtrat të cilën i kam adhuruar, i kam dashur, që jam rritur. Ai gjithë ushqimi që kanë ngrënë të jetës, ajo është thjesht një nxjerrje. Mund të duket e frikshme, e turshme dhe gjynaft i thush pikturës, pa ashtu është e vjallë, çdo krim është i tillë. Dhe atëherë ta kam thënë, në Shqip është shumë bukur që fjala krim dhe krim është e njëjta gjë. Mendon ti që është e njëjta gjë? Unë them që është e vërtet, po unë po them tash që mendoj. Dëgjoj, kemi edhe një minutë kohë. Unë jam kureshtar të di, në muret e shtëpisë Gaz Legës, që piktura është ka? Nuk kam asnjë pikturë, timen. Nuk e tuat? Nuk kam timen. I kam marrë... Këtë tjerëve? Fare. I kam marrë atje për t'i bërë, për t'i hapur në përmure, dhe rrinë tërkos atje, edhe them, këtë të shtun, do t'i bëj pikturat.
nuk kam vënë, keq më vjen ndonjëherë se dua të ti përhap. Është shumë e çuditshme se si kam vetëm një pikturë të Polyenov. Është një piktor rus, se ne përpara kur ishim lice këta si donin fare në këta piktorë se vinte gjithë fryma Picasso, Chagalli e gjithë. Këta i qunin të vjetruar. Sa më shumë shkon ti e kupton që jo, ne kemi gabuar. Ata janë piktorë shumë të. Jo ata vetëm, po dhe shumë piktorë tjerë. Se nuk ishte vetëm Picasso qendra e botës, apo pavarësisht që bëri qendrën. Ky Polyenov ka një peizazh kaq të vogël, të rrethinat e Moskës. Por mua më kujton shtëpinë time të vjetër kur kam qenë dikur fëmijë. Dhe për çdo aty është një fëmijë vogël që po rri. Është ai vendi me bardh, është një rrugë që kalon, është eksakt siç ka qenë rrethinat e Tiranës në kohët e shumë vite përpara, 60-të le të themi. E kam marr, e kam printuar në kanavac, njësoj si dimensioni e saj që është në Rusi. I kam vënë kornizë eksakt si ai muzeu atje dhe e mbaj vetëm atë mbaj atje. Jo se është pikturë shumë e mirë. Ajo mund të jetë në vetveten e saj, po mua më kujton fëmijën tim ajo. Vetëm atë kam. S'ka tjetër. Ishte shumë kënaqësi që të pata këtu. Faleminderit edhe juve. Ju uroj sukses. Edhe unë kënaqësi e pata. Mirë, atëherë kjo është biseda që unë pata me Gazmend Lehën. Biseda tjetër do të jetë me një koleg timin, Ilir Zirin.